Mbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në A2 CNN në shtora 19, ju njoh me zhvillimet kryesore të këtij edicioni. Nga Tirana, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk ka kërkuar çeljen e negociatave për Shqipërinë. Pa integrimin e Ballkanit nuk ka Europë të qëndrueshme, u shpreh zyrtari i lartë i Bashkimit Evropian. Lulzim Basha paralajmëroi zgjidhjen e shpejtë të krizës politike. Nga Shkodra, kreu i demokratëve tha se zgjidhja nuk do të vijë nga ndërkombëtarët, por nga brenda vendit. Në një intervistë për A2 CNN, Kryemadhi ka mohuar të ketë negociata të fshehta me Edi Ramën. Prokuroria speciale do jetë gati në tetor. Premtimi vjen nga kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gent Ibrahimi, gjatë takimit me sekretarin e shtetit në Ministrinë Federale të Drejtësisë në Gjermani. Kjo është vetëm një pjesë e informacioneve që do të ndiqni gjatë këtij edicioni, ndërkohë në vijim do të përcjellim. 13.000 nxënës më pak janë ulur këtë vit në bankat e shkollës. Sot kurja për ministren Shahini është një fenomen i cili shtrihet në të gjithë rajonin dhe shkak është ulja e lindshmërisë. Tërmet në politikën italiane, ish kryeministri Matteo Renzi jep lamtumirën Partisë Demokratike në pushtet dhe bën me dije qëllimin për të krijuar një grupim të ri më pranë qendrës. Edicioni i ri i Champions League nis me 2 supersfida. Liverpooli, kampioni i Europës në fuqi, debuton ndaj Napolit, ndërsa Barcelona luan në fushën e Borussias së Dortmundit. Kryeministri Edi Rama ishte fjalë pak në konferencën e përbashkët me presidentin e Këshillit Evropian Donald Tusk, që foli si një avokat i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tusk ka kërkuar çeljen e negociatave për Shqipërinë pasi pa integrimin e Ballkanit nuk mund të ketë një Europë të qëndrueshme, është shprehur ai. Nga Brukseli në Tiranë, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk solli me vete sinjale optimiste për negociatat e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. I bindur se Shqipëria e ka vendin në BE, Tusk tha në krah të Ramës se integrimi i Shqipërisë dhe rajonit është në interes edhe të një Europe stabël, ndaj askush nuk po i bën askujt ndonjë nder. Në sajt të përpjekjeve tuaja jemi afruar objektivit të çeljes së negociatave dhe askush nuk duhet të ketë dyshimin më të vogël, as në Tiranë dhe as në kryeqytetet e BE-s. BE-ja duhet të çelë negociatat si me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut. Por duket se rruga drejt Unionit ende nuk është bërë autostradë, siç do thoshte vet Tusk në prillin e vitit të kaluar në Tiranë. Ai pranon se edhe pas hapjes së negociatave, presioni nga BE do të vazhdojë, ndaj Shqipëria më shumë se sa llogari duhet të japë rezultate konkrete. Ky obsesion i BE-s me sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit, marrëdhëniet e fëmijësisë së mirë dhe pajtimi, është pjesa e DN-s son dhe ka për të qenë e tillë edhe kur ju të bëheni shtet antar. Nga ana e tij, kryeministri Rama si rrallëherë treguai kursyer në fjalim, vlerësimin që ka për Tusk e materializoi edhe me një medalje. Duke i akorduar yllin e madh të mirënjohjes, çmoi përpara të gjithë opinionit ton publik përpjekjen e tij konstante si një avokat i procesit të zgjerimit dhe i procesit të afrimit më tejshëm të Ballkanit Perëndimor, specifikisht të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. E mesazhet pozitive në mbështetje të negociatave nuk janë të parat të cilat vijnë nga presidenti i Këshillit Evropian Tusk, i cili ishte i drejtë për drejtë sot kur ka folur për çeljen e negociatave për Shqipërinë. Konferencën e përbashkët të Tusk dhe kryeministrit Rama sot e ka ndjekur kolegja Marcela Karapanço. Marcela, si arsyetoi Tusk mbështetjen për çeljen e negociatave për Shqipërinë?
Nëse do të bëjmë një analizë përveç atyre çfarë ndoqëm edhe përmes materialit përgatitur, duket që Tusk e ndau në dy rrafshe vizitën e tij në Tiranë. Së pari, për sa i përket mbështetjes së Shqipërisë, zoti Tusk tha se Shqipëria i ka bërë detyrat e shtëpisë, është gati për t'i thënë po Brukseli përmes nxeljes së negociatave, pra prioritetet dhe kërkesat që janë shtuar hap pas hapi përgjatë këtij rrugtimi që prej marrjes së statusit të vendit kandidat. Dhe në rrafshin tjetër, atë më makro, që ka të bëjë me Europën në tërësi, zoti Tusk tha se vetë stabiliteti i Europës varet shumë nga prania e Ballkanit perëndimor që të jetë pjesë integruar e Europës. Por zoti Tusk nuk la pa përmendur edhe disa obsesione, siç i quajti ai, që ka vetë Bashkimi Evropian, të cilat duhet të jenë në vëmendjen e Shqipërisë, siç është lufta kundër korrupsionit, të zyrtarëve të lartë, të cilët duhet të shkojnë përpara drejtësisë, pjesa e fshinësisë së mirë, të cilën e përmendi dhe që më herët ka pasur dhe vizita në Maqedoni, por edhe për çështjen e pajtimit janë disa prej pikave kryesore që në fakt u ndal zoti Tusk dhe argumentoi mbështetjen. Edhe më herët ai e ka bërë një gjë të tillë, por thotë se tashmë jemi shumë pranë çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian. Në vendimin e 17-18 tetorit, zoti Tusk do të jetë në drejtimin ende të presidencës së Këshillit Evropian. Ndërkohë, presidenti i Këshillit Evropian ka shprehur hapur mbështetjen e tij edhe për Maqedoninë e Veriut. Si ka qenë qëndrimi i Këshillit Evropian vitin e kaluar përkundrejt të dy vendeve, Marcela? Nëse do të shohim vizitën e sotme dhe të krahasojmë në fakt Maqedoninë e Veriut me Shqipërinë, në Maqedoninë e Veriut zoti Tusk pati një vizitë me presidentin e Republikës atje, ndryshe një takim i tillë është shmangur në Tiranë, nuk ka qenë pjesë e agjendës. Për Maqedoninë e Veriut zoti Tusk është ndalur edhe tek arritja e marrëveshjes me Greqinë dhe ka kërkuar, duke bërë apelin më të fortë madje, me tone edhe më të forta se Tirana zyrtare, se Maqedonia e Veriut e meriton patjetër hapjen e negociatave. Arritja e marrëveshjes me Greqinë për çështjen e emrit është vënë disa herë në nënvizim nga ana e zotit Tusk, madje edhe një vit më parë kur ai ka qenë në Tiranë në 24 prill në pallatin e brigadave, ka folur për të dy vendet në krah të zotit Rama, duke thënë se nuk do të jetë rruga drejt Bashkimit Evropian një autostradë, por është një rrugë plot me pengesa, disa prej këtyre pengesave një vit më pas, pra kur jemi shumë afër vendimit që do të vijë nga tetori nga Brukseli, duket se disa pengesa janë kaluar, siç është çështja e emrit me Maqedoninë, edhe Shqipëria ka kaluar disa çështje dhe pengesa të tjera, por do duhet më shumë sforco dhe fokusim, ka thënë zoti Tusk në Maqedoninë e Veriut, duke thënë se vëmendja kryesore e të gjithë qytetarëve duhet fokusohet tek mbajtja e syve drejt Brukselit dhe tek integrimit. Ndjekim më tej materialin e përgatitur. Procesi antarësimit në BE ngjan më shumë një maratone se sa një sprinti 100 metrësh. Kështu shpreh presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk gjatë vizitës së tij në Shkup, duke nënvizuar se për të arritur vijën e finishit duhet durim, fuqi dhe fokusim. Zyrtari i Brukselit shprehu mbështetje të plot për hapjen e negociatave të antarësimit me Maqedoninë e Veriut, ndërsa u prit në një takim nga kryeministri Zoran Zaev. Në konferencën për shtyp, Tusk lëshoi një mesazh të qartë për liderët e Unionit. Shkopje është vendi më i mirë i mundshëm në të cilin dua t'i lëshoj një apel të qartë liderëve europian. Tani duhet të bëni pjesën tuaj pasi Maqedonia e Veriut e ka bërë të sajën. Fjalët e zyrtarit evropian i dhanë shumë optimizëm kryeministrit Zaev, i cili beson në një vendim pozitiv në tetor. Pritshmëritë tona për Këshillin e Bashkimit Evropian më 15 tetor dhe Këshillin Evropian më 17 tetor janë miratimi i vendimit për hapjen e bisedimeve pa anulime të mëtejshme. Tusk do të kryesojë me ne atë seancë historike. Ndërkohë gjatë qëndrimit në Shkup, Tusk u takua dhe me presidentin Stevo Pendarovski. Ky i fundit tha se pret që BE të caktojë një datë për fillimin e negociatave të antarësimit. Marcela, falenderoj për informacionin, ishim me kolegen Marcela Karapanço. Nga Shkodra, kreu demokrat Basha ka deklaruar se zgjidhja e krizës politike nuk do të vijë nga ndërkombëtarët, por nga brenda vendit. Sipas Bashës, kjo zgjidhje nuk do të vijë duke bërë viktimën, por duke u bashkuar, gjë që ka tingëlluar si një mesazh i dërguar për vetë opozimin.
Vijimi i aksionit opozitar është pyetja që i bëhet më shpesh Lulzim Bashës, i cili për të frymëzuar shkoi në Shkodër ku takoi Voltana Ademin. Nuk kam ardhur thjesht dhe vetëm takohem me qytetarët e Shkodrës, apo thjesht dhe vetëm të ndaj me qytetarët e Shkodrës, po kam ardhur siç duhet vi çdo shqiptar i ndershëm dhe patriot, të frymëzohet nga qendresa, mençuria dhe vizioni i qytetarisë shkodrane, që është bastion dhe pararoj e vlerave europiane të kombit shqiptar. Gazetarët shkodrani i rikujtuan Bashës se Ademi vjonte të qëndronte në krye të bashkisë, jo për merit të demokratëve, por për shkak të zgjedhjeve të gabuara të mazhorancës, ndërkohë që opozita ka humbur të gjitha pushtetet. Opozita pushtet ka pushtetin moral. Në qoftë se pushtet i thua pushtetit të krimit, qoftë pushtetin e definoni si pushtetin e Tom Doshit, apo të Paulin Sterkajt, apo të Ymer Lalës, apo të bajrave, atëherë ky është pushteti i antivlerave. Po mos ishte për protestat, po mos ishte për qendresën, po mos ishte për vendimet e opozitës, sot vendi do ishte pa shpresë. Vizitat e ndërkombëtarëve shihen si momente shprese për të gjetur një zgjidhje të krizës politike, por kryedemokrati tha se ajo nuk duhet pritur të vijë nga jashtë. Ka zgjidhje nga jashtë, zgjidhje do të vinë nga brenda. Nga jashtë do të kemi miq, siç kemi patur miq, në çdo përpjekje tonën për të mundur antivlerat, që ditët e para të ndryshimit të vendit nga diktatura në demokraci, por kjo krizë nuk zgjidhet duke bërë viktimën apo duke parë nga qielli. Kjo krizë zgjidhet duke u bashkuar, duke marrë fatin tonë në duart tona. Sipas Bashës, kriza zgjidhet duke ndarë politikën nga krimi përmes një transformimi të thellë politik dhe zgjedhjeve të lira. Ndërsa kryetari e LSI-s Monika Kryemadhi në një intervistë për A2 CNN ka mohuar që të ketë negociata të fshehta për zgjidhjen e krizës politike, qëndrimin e ndryshëm nga Basha për të përballur në zgjedhje edhe me Edi Ramën kryeministër, e ka shpjeguar me arsyetimin se gratë janë më sfiduese se meshkujt. Opozita intensifikon kërkesën për zgjidhjen e krizës përmes dialogut, teksa Basha foli për zgjidhje nga brenda të krizës. Monika Kryemadhi, kryetare e LSI-s, kërkoi zgjidhje përmes dialogut institucional. Dialogu duhet jetë institucional dhe dialog ne nuk bëjmë sa herë ka Rama problem. Dialogu duhet jetë institucional sepse dhe një nga kushtet që ka Bashkimi Evropian për hapjen e negociatave është dialogu politik. Hijet e një marrëveshje të fshehtë Rama Basha kanë shoqëruar kampin opozitar. Ditët e fundit, Kryemadhi rrëzon skenarin e negociatave të fshehta. Unë mendoj që përballja duhet jetë përfundimtare me negociata të cilat bëhen nën tryeza, jashtë transparencës dhe jashtë Zoja Kryemadhi, a ka orvatje të tilla së fundmi për negociatat e kësaj natyre të fshehta apo i quani ju? Absolutisht nuk ka. Këmbgulse opozita është në unison për nevojën e qeverisë tranzitore, por ka një shpjegim sepse ndryshe nga Basha mund të hyjë në zgjedhje me Ramën kryeministër. Sigurisht që zoti Basha ka shumë të drejtë sepse në çfarë zgjedhje do të hysh me një kryeministër i cili akuzohet për bashkëpunim me krimin e organizuar për vjedhjen, blerjen dhe deformimin e votës. Prandaj dhe kur themi që me Ramën pa Ramën, si në përgjithësi Alba, unë mund të them që gratë dhe vajzat janë pak më sfiduese her pas here se meshkujt, pranojnë të përballen sepse për A2 CNN kryetaria e LSI-s tha se qeveria po tenton të ngopë me luk bosh shqiptarët për hampjen e negociatave, pasi raporti OSBE ODIHR tregoi se kushtet nuk janë plotësuar. Mjafton të lexojmë raportin e OSBE ODIHR-it për votimet e famshme të 30 qershorit, e kemi shumë të qartë se si kushtet për hapjen e negociatave janë të rrëzuara që në atë raport. Opozita është e gatshme për të përballur me çdo platformë dhe për të qenë partnere e realizimit të çdo pakete kombëtare transparente, e cila antarëson Shqipërinë Bashkimin Evropian, krijon një reformë drejtësi të pavarur dhe të drejtë për shqiptarët. Koordinimi i qëndrimit të opozitës për t'i folur një zëri qytetarëve dhe faktori ndërkombëtar ka qenë në qendër të bisedës në darkën informale që ka zhvilluar mbrëmjen e së martës kryetari demokrat Basha me aleatot. Opozitarët fajsojnë Edi Ramën se nuk pranon dialogun, duke refuzuar se ka një krizë politike në Shqipëri. Por vetë ata jo vetëm që janë të gatshëm për dialog, por gjithashtu po punojnë për një platformë kombëtare për zgjidhjen e kësaj krize.
Më shumë se sa një godver në kantinën e Agrondukës, Lulzim Basha dhe aleatët e Partisë Demokratike kanë ndarë mes tyre një draft koordinues se si opozita t'i flas një zëri qytetarëve dhe faktorit ndërkombëtar. Takimi i mbrëmshëm ose darka e mbrëmshme ishte e frutshme në pikpamje të kuptimit të përbashkët dhe koordinimit të veprimtarisë politike opozitare. Ishte e nevojshme dhe riorganizimi dhe koordinimi i aktivitetit politik dhe elektoral të vetë opozitës në pikpamje të nivelit vendimarrjes të kryetarëve të partive, në mënyrë tematike, por edhe vendimarrje do të thosha formale, për të shkuar te çështjet të cilat janë shumë të rëndësishme për shoqërinë shqiptare, për t'i dhënë mundësi shqiptarëve që të kenë një shtet që bazohet mbi një kushtetutë ku parimi check and balance është vendimtar, pastaj për të shkuar në garantimin e zgjedhjeve lira të ndershme, për të garantuar një shtet funksional jashtë ndikimit të korrupsionit dhe krimit të organizuar. Detyrë opozitës që ne të paraqisim një draft për qytetarë shqiptarë, kjo është shumë e rëndësishme për reformat kushtetuese, për reformën në sistemin e drejtësisë, për reformën zgjedhore, që opozita të paraqitet tashme jo vetëm si një opozitë denoncuese për aferat korruptive të kësaj mazhoranse, por edhe si një opozitë qeverisje, pra për të marrë detyra dhe për t'i shpalosur ato përballë qytetarëve. Në darkën informale, lideri i opozitës ka tentuar të qetësojë aleatët e tij duke deklaruar se nuk ka negociata të fshehta me Edi Ramën, por ai janë të gatshëm aleatët e Lulzim Bashës të ulen për të negociuar me Edi Ramën kryeministër. Rama nuk mendon që ka krizë politike, Rama mendon që çdo gjë është pranverë. Të këndvështrimu nuk besoj që mund të ketë një paralele ndërmjet dëshirës Ramës dhe qëllimit të opozitës. Partia Socialiste si institucion është një institucion jashtëzakonisht i rëndësishëm politik, i cili nuk mund neglizhohet, edhe nuk përcaktohet nga ne se kush e drejton dhe si e drejton. Çfarë pritet nga kampi opozitar pas këtij takimi është finalizimi i platformës kombëtare për zgjidhjen e krizës, të cilën e paralajmëroi pak ditë më parë lideri Lulzim Basha. Referuar denoncimeve të kohëve të fundit të Partisë Demokratike, kjo e fundit pretendon se ekzistojnë dokumenta komprometuese për kryebashkiak të tjerë socialist. Nga krahu tjetër, të pyetur nga 2 CNN, deputetët socialist thonë se deri më tani për Kajmakun dhe Babanin deklaratat janë në nivel thashë themi. Me Mark Babanin e VUTD-s shkojnë në 3 numri kryebashkiakëve socialist, për cilët PD publikoi dokumenta komprometuese për lidhjet e tyre me krimin, por ndërsa Valdrim Pietri dhe dorëheqjen dhe u përjashtua nga funksionet në parti deri në zbardhjen e çështjes nga drejtësia, çfarë do të ndodhë me 2 të tjerët? A do të ndiqet i njëjti shembull si me kryebashkiakun e zgjedhur të Shkodrës? PD-ja është kthyer në një AGBV të dikushme që merret me thashë theme nga mëngjesi ndark. Ne vazhdojmë punën. Që dikush të largohet nga detyra si zgjedhur nga funksionari publik, nuk mjaftojnë deklaratat e një partie politike. A jeni penduar në ndonjë moment që keni kandiduar të paktën këta emra, sepse Partia Demokratike flet për emra të tjerë? Jo, nuk kemi penduar për askënd, sepse kemi qenë të qartë që kujdo t'i kërkojmë plotësimin e formularit përkatës, kemi parë përmbajtjen e formularit përkatës, natyrisht partitë nuk verifikojnë dot formular, sepse nuk e kanë këtë të drejtë. Bëhet fjalë që në lojë përfshihen institucione të drejtësisë penale dhe ato institucione kudo në gjithë botën demokratike janë të pavarur. Valdrim Pietri i Shkodrës, Agim Kajmaku i Vorrës dhe Mark Baban i VUTD-s, sipas Partisë Demokratike janë vetëm disa nga të zgjedhurit e 30 qershorit, për të cilët disponon dokumenta për të shkuar në jo të pastër. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi tha se tetori do ta gjejë drejtsinë shqiptare me një prokuror të përgjithshëm dhe me strukturën e posaçme antikorrupsion të ngritur. Ibrahimi ka pritur në një takim këtë të martë Kristian Lange, sekretar shteti në Ministrinë Federale të Drejtësisë dhe të Mbrojtjes së Konsumatorit, të deputet ky i Bundestagut. I pranishëm ishte edhe ambasadori gjerman në vendin ton. Në javët në vijim duhet që të marrim një vendim për sa i përket numrit të prokurorëve me të cilët mund të ngrihet SPAK. Gjithsesi, besoj se tetori do ta gjejë vendin me SPAK dhe prokuror të përgjithshëm, ka deklaruar Ibrahimi. Nga ana e tij, zoti Lange u shpreh se lufta kundër korrupsionit është kushti dhe prioriteti kryesor për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në seancën e radhës të dosjes Babalja, i pandehuri Fredi Alizoti ka pranuar inskenimin e audio përgjimit ku pretendoi se fliste vllai i ish ministrit të Brendshëm.
Duke ju përgjigjur pyetjeve të prokurorëve, ai tha se për audio përgjimin e Remi ishte premtuar 200.000 euro nga ish deputeti Ervin Saljanji. I akuzuari tha se kishte treguar të vërtetën pasi nuk ishte marrë pagesën e premtuar. Asnjë seancë dëgjimore nuk ka nisur ende nga vettingu në polici. Procesi ka mbetur pengi informacioneve të kërkuara nga prokuroria, nga Shërbimi Informativ Shtetëror dhe Qendra Kombëtare e Biznesit që nuk kanë kthyer ende përgjigje. Në një kohë që të gjithë prisnin një datë për nisjen e seancave të hapura për vettingun në polici, sërish verifikimi i radhëve të uniformave blu ka mbetur në ngërç. Shkak është bërë mos kthimi në kohë i përgjigjeve nga ana e 3 institucioneve, Prokuroria, Shërbimi Informativ dhe QKB tek Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit, ndërsa për Ministrinë e Brendshme kjo nuk është përgjegjësi e tyre. Seancat dëgjimore në dijenin tonë si Ministri e Brendshme, sepse kemi parasysh edhe rolin e Ministrisë së Brendshme që nuk ka tagër të ndërhyjë në ecurinë e procesit, është një proces që e çon përpara vetë komisioni, por gjithsesi informohemi për shpejtësinë dhe në dijenin tonë disa nga dosjet janë pothuajse gati për të parashtruar pastaj në seanca dëgjimore. Pas vlerësimit të drejtuesve të policisë që nisin me drejtorin e përgjithshëm Mardi Veliu, pritet verifikimi i nivelit bazë. Këtë fazë do e kryej Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat në ministri, ndërsa sipas Hodajt kjo nuk e paragjykon procesin. Nuk shoh në një element kompromitimi të ky lloj procesi, sa kohë për vetë ata i nënshtrojnë një procesi të një lloji. Vettingu në radhët e policisë pritet të nisë me 45 dosje të gradave të larta në Policinë e Shtetit dhe Gardën e Republikës. Ministri e Arsimit përplaset me Kryeministrin Rama për numrin e nxënësve të cilët nisën këtë vit shkollën. Shifra e publikuar nga dikasteri i saj ja faturoi medias dhe si të pasakt, por edhe ditën e dytë të shkollës, Ministri e Arsimit ende nuk ka një numër të saktë për nxënësit të cilët filluan mësimin në 16 shtator. Numri i nxënësve që nisën shkollën në 16 shtator përplas Kryeministrin Edi Rama me Ministren e Arsimit Besa Shaini. Sot janë 455.000 nxënës dhe nxënëse të regjistruar që kanë filluar vitin e rishkollor. Ka qenë kjo deklarata e kreut të qeverisë nga shkolla Servete Maçi në Tiranë, që shkaktoi jo pak probleme për Ministrinë e Arsimit, ndaj përmes kësaj deklarate në ditën e dytë të shkollës, por e njoftuar në orët e vona të 16 shtatorit, Ministrja Besa Shaini fajsoi median për shifrën e publikuar. Shifrat që keni raportuar dje janë të pasakta dhe të pjesshme. Ju keni raportuar se në arsimin parauniversitar kemi dikon rreth 380.000 nxënës, por kjo shifër përfshin vetëm nxënësit e arsimit fillor, mesëm ulët dhe mesëm lart. Çdo vit shkollor, Dikasteri i Arsimit nxjerr shifrën e nxënësve që nisin mësimin në cikle të ndryshme. Edhe këtë 16 shtator, Ministria publikoi për median se 380.000 nxënës nisën vitin shkollor në të gjithë vendin, ku 24.000 janë fëmijë të klasave të para. Por siç duket, Ministri e Arsimit ka lënë jashtë fëmijët e kopshteve, institucione që janë varësi të pushteteve vendore, si dhe nxënësit e shkollave profesionale që kjo qeveri i ka kaluar në përgjegjësi të Ministrisë së Financave. Por teksa nxitoi të fajsoj median, Ministrja Shaini as në ditën e dytë të shkollës nuk dha numrin e saktë të nxënësve që filluan mësimin në mbar vendin. Numrin final të nxënësve, siç thash, do ta kemi kur të rakordojmë gjitha numrat edhe me Ministrinë e Financave, por edhe kur të marrim të gjithë informacionin të dhënat finale edhe nga zonat rurale, të cilat po i marrim ditët e para të shkollës. Kjo është era e parë të paktën në 20 vitet e fundit që Dikasteri më i lartë i Arsimit nuk ka të saktë numrin e nxënësve që kanë filluar mësimin këtë vit shkollor në Shqipëri. Qindra nxënës të arsimit fillor në Durrës janë të detyruar që mësimin të zhvillojnë me turne pasi rekonstruksionet që kanë nisur në shkollat e tyre ende nuk kanë përfunduar. Vonesat janë shkaktuar nga ankesat ndaj procedurës së tenderave. Shkolla 9 vjeçare Jusuf Puka, ajo Hajdar Dushi dhe 2 të tjera në periferi të Durrësit nuk janë gati për nxënësit e tyre në këtë fillim vit të ri arsimor. Punimet për rekonstruksion apo rehabilitim të pjesëshëm të ambienteve të tyre do të vijojnë
duke bërë që nxënësit të frekuentojnë shkolla të tjera, ku mësimi do të zhvillohet pasdite. Prindrit shprehen se është e papërballueshme kjo situatë, si për ta po ashtu edhe për fëmijët e tyre, pasi duhet të lënë punën për të shoqëruar fëmijët, duke sjellë po ashtu edhe anomali në zhvillimin e orëve të mësimit, veçanërisht kjo për arsimin fillor. Nuk është as pak normale, jemi në pritje të zgjidhjes sa më të shpejtë kësaj situate. Jemi ankuar që vjet në fakt, jemi në pritje të zgjidhjes së situatës. Ne kemi regjistruar në atë shkollë me kushte të tjera dhe kemi përfunduar në kushte të tjera. Është shumë e vonuar në fakt, ecuria është shumë e vonuar, por shpresojmë që të zgjidhet sa më shpejt. Fillon nga kreu problematika, prindi e vuan, fëmia gjithashtu. Unë nuk di se çfarë të them. Burime për Radio CNN pranë Bashkisë së Durrësit bëjnë me dije se punimet kanë nisur me vonesë për shkak të ankimimit që kanë bërë firmat pjesëmarrëse në tender, duke krijuar vonesa më pas në përfundimin e tyre para nisjes së vitit të ri arsimor. Muaji gusht ka rezultuar një nga më të dobëtit për arkën e shtetit, duke mbledhur 2.4 miliard lek më pak se sa planifikimi. Për ish drejtorin e përgjithshëm të tatimeve Artur Papajani, bilanci do të ishte edhe më negativ, po të mos kishte ndihmuar shpërndarja e fitimeve të kompanive të mëdha. Gropa në arkën e shtetit arriti në $60 milion pas 8 muajsh mos realizimit të ardhurash, teksa as aksioni I ri kundër informalitetit nuk ka arritur të përmirësoj bilancin nga tatimet dhe doganat. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Financave, muaji gusht rezultoi një nga më të dobëtit për buxhetin, duke mbledhur vetëm 40 miliard lek apo 2.4 miliard lek më pak se planifikimi. Sipas ish drejtorit të përgjithshëm të tatimeve Artur Papajani, shifrat do të ishin më dramatike, nëse nuk do të ishin mbështetur nga të ardhurat e dividendit dhe tatimi mbi fitimin I kompanive. Po thuaj se gjithë muaj gusht ka qenë muaj arktimi I dividendit të shpërndarë në vite. Që ullë në 8% në rast se paguaj deri në 30 shtator. Ne kemi edhe kompanitë tona që ne në fakt edhe në kanë telefonuar, në fakt do është normale nga administrata që të nxisim edhe në bizneset tona, cilë I shërbejmë për të shpërndarë dividendin, për të përfituar nga ky rast, domethënë. Dhe ne në fakt kemi qenë aktive edhe me ato shoqëritë tona dhe përgjithsisht do të them që duke parë se sa kanë paguar dividend, është e prishme kjo shifër. Rënja e të ardhurave gjatë sezonit veror tregon se fitimet reale nga turizmi ishin nën pretendimet e qeverisë, ndërkohë që ecuria e dobët e arkëtimeve nga TVSH-ja shihet si një tregues I konsumit të dobët dhe gjendjes së rënduar të ekonomisë. Ekspertët e ekonomisë shohin me shqetësim atë që po ndodh me financat publike. Sipas tyre, aksioni kundër informalitetit duhet të riorganizohet për të dhënë edhe rezultate më të qëndrueshme, ndërkohë që rënja e arkëtimeve nga TVSH-ja e brendshme është një sinjal se ekonomia po përkeqësohet. Aksioni I ri kundër informalitetit nuk ka dhënë rezultatin e pritur nga qeveria. Të ardhurat nga akciza dhe TVSH-ja e brendshme, pikërisht zërat kur është përqendruar kjo nismë, rezultojnë larg planit edhe në muajin gusht. Kjo sipas ekspertëve ndodh për shkak se fokusi ka qenë I gabuar. Duhet konsoliduar në një formë më të qëndrueshme, në mënyrë që ky kontroll nga administrata tatimore të mos jetë nga distanca ose me fushata, por të jetë më I strukturuar, më I informatizuar dhe në një formë më që kërkon më pak burime njerëzore, por edhe jep rezultate më të qëndrueshme. Krahasuar me muajin gusht, I cili bëri ndërhyrjen e dhunshme, duke shkuar biznes për biznes, duke bërë atyre presione nga më të ndryshmet, pesa më madhe tyre abuzive. Atëherë duhet të vinë të ardhur më tepër në arkën e shtetit. Përkundrazi, gushti I vitit 2019, pra gushti I muajit të aksionit, rezulton të jetë mbledhur tatimi vlerësuar, pra TVSH-ja, të jetë mbledhur vetëm nga tatime, pra nga xhiroja e brendshme e ekonomisë shqiptare, $11 milion më pak se sa gushti I vitit 2018. Teliti e sheh rënien e TVSH-s si një sinjal për të marrë masa të menjëhershme për të rimëkëmbur ekonominë. Qeverisë si mungojnë parat, bizneset I është marrë fryma, konsumatorët nuk po konsumojnë. Asnjëri nuk është I lumtur. Të tërë janë më keq se një vit, se 2 apo se 3 vite më parë. Këto nuk janë më këmbane alarmi. Tashmë ekonomia ka marrë të pjetën e vet, duhet menjëherë urgjentisht të përmirësohet situata, të ndryshohet filozofia e qeverisë. Fokusi I nismës së re kundër informalitetit kanë qenë kryesisht bizneset e vogla në fushën e turizmit, si dhe ndërtimi e karburantet.
Sipas drejtoreshës së re të tatimeve Delina Ibrahimaj, në vijim aksioni do të shtrihet edhe tek të mëdhenjt, me në fokus deklarimin e pagave reale. Tërmet në politikën italiane, ish kryeministri Matteo Renzi ka braktisur Partinë Demokratike në pushtet dhe ka njoftuar qëllimin për të krijuar një grupim të ri më pranë qendrës. Ish kryeministri italian Matteo Renzi njoftoi largimin nga Partia Demokratike e Qendrës së Djathtë, duke rrezikuar të përçajë koalicionin e ri qeveritar mes PD-s dhe Lëvizjes së Pesë Yjeve. Vendosa të largohem nga Partia Demokratike dhe të ndërtojmë së bashku me të tjerët një shtëpi të re për të bërë një politikë ndryshe. Vetë Renzi nuk është pjesë e qeverisë së re e cila u krijua për të ndalur përpjekjen e liderit të së djathtës ekstreme dhe ish-ministrit të brendshëm Matteo Salvini për zgjedhje të parakohshme për ta qeverisur i vetëm Italinë, por Renzi i cilësuar një reformator kur mori frerët e vendit si kryeministri i ri në moshën 39 vjeçare në vitin 2014, ishte një figurë përçarëse për Partinë Demokratike, veçanërisht për krahun e majt, besnik i liderit Nicola Zingareti. Pas 7 vitesh zjarri miqësor, mendoj se duhet të kuptojmë që vlerat, idetë apo ëndrat tona nuk mund të jenë objekti grindjeve të brendshme. Ai u doroq si kryeministër në vitin 2016 dhe marrëdhëniet e tensionuara brenda PD-s nxitën spekulimet se do të krijonte një parti të vetën më centriste. Mediat italiane raportojnë se rreth 30 ligjvënës mund t'i shpallin besnikërinë e tyre Renzit, i cili megjithatë tha se do të vazhdojë të mbështesë qeverinë e Kontes. Sipas analistëve, kjo lëvizje e Renzit mund t'ia vështirësojë punën kryeministrit për të mbajtur në pushtet qeverinë e re. Ndërsa kreu i Legës Matteo Salvini ka premtuar të nxjisë mbajtjen e referendumeve për të penguar reformat e qeverisë së re italiane, ai ka cilësuar si tradhtar ish aleatët e lëvizjes Pesë Yjet. Proposte di legge, raccolte di Projekt ligje, peticione dhe referendum që do t'i bëjnë gjërat më të qarta, një ligj elektoral që thot kush fiton apo merr më shumë vota qeverisë. Una legge elettorale che dice chi vince governa. Bollmë me tradhtit dhe manipulimet, na duhet një ligj i ri elektoral. Populli italian nuk është shërbëtor i askujt, u lëm tradhtarëve për shpëritjet me Merkel e Macron. Trasparente. Gjykata e lartë britanike po shërton legjitimitetin e pezullimit të punimeve të parlamentit për 5 javë nga qeveria e Boris Johnson për të vendosur nëse shefi i qeverisë shkeli ligjin me arsyetimin e dërguar mbretëreshës Elizabeth, janë thirrur 11 nga 12 gjykatësit suprem të Britanisë së Madhe. Ata do të marrin për bazë vendimin e gjykatës së shkallës së parë në Londër dhe në Skoci. Data e prezantimit të qëndrimit zyrtar ende nuk dihet, pasi edhe për 3 ditë të tjera do të ketë seanca dëgjimore. Ndërsa brenda zhvillohej një betejë ligjore, jashtë gjykatës së lartë, qindra britanik kanë protestuar kundër planeve të Johnson për Brexit. Ata kanë kërkuar që të shmanget largimi pa marrëveshje nga Bashkimi Evropian. Do të vijojmë me informacionet sportive. Champions League kthehet menjëherë me emocione të forta me 2 super sfida. Liverpooli, kampioni i Europës në fuqi, debuton me transfertën e Napolit, ndërsa Barcelona me Lionel Messin tashmë të rikthyer përballet me testin e vështirë në fushën e Borussias së Dortmundit. Më i lehtë debutimi i Interit, i cili luan me Slavian e Pragës, ku do të kërkohen 3 pikët e para në grupin F për të shfrytzuar duelin direkt mes gjermanëve dhe katalanësve. Ndeshje mjaft interesante dhe ajo mes Chelseat dhe Valencias, ndërsa Ajaxi e Benfica do të synojnë të përfitojnë nga faktori fush. Trajneri Barcelonës Valverde i druhet fushës së vështirë të Dortmundit, po ashtu edhe tifozërisë zjarrt vendase. Kampionët në fuqi ndërkohë, Liverpool, nisin në mbrojtjen e titullit përballë Napolit me teknikun Klopp, i cili i druhet urisë së italianëve për hakmarrje. Barcelona, një nga skuadrat pretendente të këtij edicioni me mision shkurorëzimin e Liverpool, e pret një përballje mjaft e vështirë si ajo në Sinjali Iduna Park ndaj Dortmund. Trajneri Valverde vlerësoi skuadrën gjermane ndërsa jep garanci edhe për rekuperimin e Leo Messit.
Pues un rival de muchísimo nivel que acaba de ganar. Luajmë kundër një nga skuadrave më të mëdha të Bundesligës. Është e qartë që do të jetë vështirë. Messi ka treguar formë të mirë në stërvitje. Të shohim nëse do të luaj. Natürlich wollen wir mutig nach vorne spielen, also wenn es möglich. Është e rëndësishme që të mbrohemi jashtëzakonisht mirë. Barcelona do të shfrytëzojë edhe kundër sulmet, por ne do të jemi gati. Kampionët në fuqi ndërkohë Liverpooli i Jurgen Klopp nis mbrojtjen e titullit menjëherë me sfida pak të lehtë përballë Napolit të Carlo Ancelottit. Tekniku gjerman i druhet turisi italianëve për fitore nisur nga eliminimi i sezonit të kaluar. S'kam qenë kurrë në këtë situatë që të shkoj diku si kampion e Europe, ndaj nuk ja kam iden. Di që Napoli do të jetë më i motivuar se kurrë për të na mundur. Quindi ci confrontiamo con la squadra migliore del gruppo, con la squadra migliore d'Europa. Përballemi me skuadrën më të fortë në Europë, me ata që janë më në formë dhe me ata që ende s'njohin humbje. Do të jetë një test i vështirë, në të njëjtën kohë edhe një ndeshje emocionuese. Quindi un test difficile, ma Champions ndërkohë do të ngresë parin me takimin Inter Slavia e Pragës. Në konferencë për shtyp trajneri Antonio Conte u shpreh se pikërisht ndaj çekëve, skuadra duhet të jap 110% nga vetja. Ci sono 24 ore per fare le attente valutazioni. E rëndësishme është që të nisim si duhet. Janë kampionët e Çekisë dhe duhet bëjmë kujdes përballë një skuadre fizike dhe me mentalitet fituese. Lukaku luan vetëm nëse jep garanci që mundet. Dovesse giocare perché è da Jeni të kujdesshëm dhe kur flini ajo çka shihni në ëndër mund të ndodhë edhe në realitet. Kështu ka ndodhur me Jenna Evans në San Diego të Shtetet Bashkuara, kur në ëndër ka përceu unazën e fejesës me diamant që të mos ja vidhnin dhe kur zgjuan në mëngjes telefonata që bëri e para ishte ajo drejt ambulancës. Sounds like a good idea. Jenna Evans priti vite për të marrë një propozim nga mashkulli i ëndrave, që sot është i fejuari i saj. Por këtë javë unaza që vetë dizenjoi duke zgjedhur edhe gurët, përfundoi në stomak. Pash në ëndër sikur ishim në një stacion treni dhe ishte një situatë shumë e rrezikshme dhe Bobi më tha, ka përcejo unazën. Por ëndra e saj përfundoi me lajmërimin e ambulancës. Kur u zgjova pash që unazën nuk e kisha në gisht, e kuptova menjëherë se ku ishte, në stomakun tim. Orat 8 e mëngjesit, çiftin e gjeti në spital, ku ju desh të shpjegonte situatën e sikletshme dhe endoskopia e vërtetoi pretendimin e tyre. U lumturova që e mora prap unazën, tani do të mbahet mend si një histori humori. Kjo është një histori e çmendur, që na kujton se duhet të jemi pak më të kujdesshëm, edhe kur bien për të fjetur. Flasim për modë, Burberry rikthehet te rrenjët viktoriane në javën e modës në Londër. Shtëpia britanike e modës ka prezantuar koleksionin e ri, ku delikatja ndërthurej me stilin e rrugës. Dizenjatori italian Riccardo Tisci u rikthye rrënjve viktoriane për koleksionin më të ri të Burberryt në javën e modës në Londër. Dantellat delikate ndërthureshin me stilin e rrugës në veshjet e krijuara për të gjitha grup moshat. Një pasarele mbushur me yje të tilla si Kendall Jenner dhe motrat Gigi dhe Bella Hadid, të cilat parakaluan përgjatë instalacioneve të frymëzuara nga epoka viktoriane. Për rinjën e quajtur revolucion, Tisci gërmoi në arkiv, në kohën kur themeluesi Thomas Burberry krijoi markën luksoze në 1865-ën, duke marrë frymëzimin për krijimet e reja. Bini në sy pantallonat me rip dhe mëngët voluminoze. Palltot karakteristike të Burberryt kishin në përbërje materiale mëndafshi, kopsa rrezëllitse dhe në disa raste arrinin deri në fund të këmbëve. Fundet kishin theka, ndërsa detaja zinxhiri ishin vendosur në mëngë dhe fustane. Nuk mungonin printimet e frymëzuara nga natyra, ku tregoheshin pemë dhe kafsh. Sa i përket meshkujve u prezantuan kostume elegante dhe pallto të shoqëruara me rip. Tisci kishte shtuar detaje të tilla si qëndisje me kristale apo zinxhir. Dua Lipa dhe Carla Bruni ishin me spektatorëve VIP që ndoqën shfaqjen nga radha e parë. Një
Një lajm I mirë në betejën kundër ngrohjes globale prej 30 vitesh nën kujdesin e Kombeve të Bashkuara është realizuar një punë e madhe në rimëkëmbjen e shtresës së ozonit në atmosferë. Si rezultati I reduktimit të gazrave të dëmshëm nga viti 2000 dhe deri më tani, shtresa e ozonit është rimëkëmbur me 1 deri në 3% në vit. E nëse do të vijohet me këto ritme, çarja e shtresës së ozonit për hemisferën veriore të globit do të mbyllej plotësisht rreth vitit të 2030, ndërsa për hemisferën jugore dhe zonat polare, shërimi I plot parashikohet të vijë në vitet 2050-2060. Rimëkëmbja e shtresës së ozonit luan një rol kyç në pengimin e ngrohjes globale, duke ngadalësuar ngrohjen e këtij shekulli me të paktën gjysmë gradë. E shohim tani parashikimin e motit, si gjithmonë na informon kolegja Tanja Porja. Përshëndetje të nderuar shikues të A2 CNN, le të njohim kushtet e motit për ditën e nesërme, ditë e cila do të vijojë me kthjellime dhe vranësira kalimtare në territor, situatë kjo që do të vijojë deri pas mesditës, kur presin që vranësirat të bëhen më të dukshme, kryesisht në veri dhe në zonat qendrore, ndërkohë rreshjet do të izolohen vetëm në skajin verior të territorit shqiptar. Për sa I përket vlerave termike, nesër ka një rënje të lehtë të temperaturave në territor, duke bërë që nga minimumi në maksimumin gjatë mesditës të luhaten vlerat nga 10 në 33 gradë Celsius. Ndërsa kontinenti Evropian për ditën e nesërme paraqitet në kushtet e kthjellimeve me vranësira kalimtare në pjesën më të madhe të kontinentit, por zonat verilindore të Europës do të kenë vranësira të dëndura dhe rreshje të konsiderueshme, po ashtu presim rreshje intensive shiu në shtrirë malore nga Andorra në zonën e Alpëve dhe deri në vargmalet e Ballkanit. Përsa I përket vlerave termike gjatë ditës së nesërme në kontinent, ka një rënje të ndjeshme të temperaturave në zonat verilindore të Europës, një rënje më të lehtë në juglindje të kontinentit, por mbeten të larta temperaturat në zonat jugore të kontinentit evropian, si edhe në perëndim të Europës. Ky është parashikimi I motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Edhe për këtë edicion ishte gjithçka, para se të shkëputemi, sjellim një herë në vëmendje titujt kryesor. Nga Tirana, presidenti I Këshillit Evropian Tusk ka kërkuar çeljen e negociatave për Shqipërinë. Pa integrimin e Ballkanit nuk ka Europë të qëndrueshme, u shpreh zyrtari I lartë I Bashkimit Evropian. Lulzim Basha paralajmëroi zgjidhjen e shpejtë të krizës politike. Nga Shkodra, kreu I demokratëve tha se zgjidhja nuk do të vijë nga ndërkombëtarët, por nga brenda vendit. Në një intervistë për A2 CNN, Monika Kryemadhi ka mohuar të ketë negociata të fshehta me Edi Ramën. Prokuroria speciale do të jetë gati në tetor. Premtimi vjen nga kreu I Këshillit të lartë të prokurorisë Gent Ibrahimi gjatë të takimit me sekretarin e shtetit në Ministrinë Federale të Drejtësisë në Gjermani. 13.000 nxënës më pak u ulën këtë vit në bankat e shkollës, thot kurrja për ministren Shahini. Është një fenomen I cili shtrihet në të gjithë rajonin dhe shkak është ulja e lindshmërisë. Tërmet në politikën italiane, ish-kryeministri Renzi jep lamtumirën Partisë Demokratike në pushtet dhe bën me dije qëllimin për të krijuar një grupim të ri më pranë qendrës. Edicioni I ri Champions League nis me 2 super sfida. Liverpooli, kampioni I Europës në fuqi, debuton ndaj Napolit, ndërsa Barcelona luan në fushën e Borussias së Dortmundit. A2CNN.com është adresa jo në faqes së internetit ku ju mund të klikoni për të marrë të tjera informacione. Kemi ardhur në fund dhe ndajemi bashkë këtu. Faleminderit dhe natën e mirë.